O pederast! Si more ja u kthen meneren gazetarve edhe nuk përgjigjesh. Edhe u thue hidhuni. Po qoshin ata si ty nuk ta fusin këte. Këtë. Ti e katallesh vërtet keq me shqiptarët. Më irritoi qëndrimi jot aq shumë sa po më duhet me dalë prap live me bo video për ty. O legen. Jep dorëheqjen. Edhe nëse s'e jep dorëheqjen, do të vijmë zyrë dhe do të arrestojmë. O pika pika. A je ti një Edi Rama, mor, si të kam detyru unë, se po del me t'i thonë publikisht sa gjona. Me shokët mi, para 2-3 vite i tunë Michigan. Me hy, nga rruga Gërbiçave, domethonë rruga Meturinave Shqip, tek restorant Besa. Pasi kishe ndrru 3-4 herë rezervimin i tunë Michigan. Ti, o byth, pika pika, o trim, Ti bash me shqiptarë. Në Shqipëri, jo në diasporë. Harroja se diasporën ty, ty ta knojmë kongën. E të kena detyrue me shkue në Konjolla, aty ku pihet drogë. Aty ku ashtë i nivelit më t'ulët e mo. Ti, më legen, e ma vedin për trim. Kur e prune atë Belindën tone me shoqet tua zbrite. Aty mrapa më ke pas, mu me shumë shok. Nuk nërhyme, as nuk ta prek me Belindën, dhe burrat nuk merret me gra. Po menume se duhet mu marrë me i burrë, po ti s'je burrë, je frikacak. Ti ai si vërtet e don këtë mrapan, këtë palloshin. Edhe shkove fute n'rrugë Gërbiçave hyne mren. Pasi ike në restorant tjetër, gjoja me pi kafe dhe u ktheve mrapan. Prandaj ti Edi Rama, paktën, për kaq ditë sa të kanë ngel, kryeministër në detyrë, tregohu burrë, po ti s'je burrë. Fol me shqiptarë. Tregoju hallin që ke, që ke vjedh, vota, lek, taksa, ke tradhtue, ata që të kanë votue, ke tradhtu kombin shqiptar, bënu burrë, njerëz jena, të falim, por duke kakaris, si gjeli maja plehut, harroje, që ne të falim. Shumë miq më thonë Luiz mos u merr me politikë. Po të dashur miq e shokë e vëllezër. Unë kam që në vitin 1987 që jam luftë me këta që po i shifni sot ju. E nuk jam pajtue. Kam marrë pjesë në gjitha demonstratat pas viteve 90 nëpër Shqipëri. Pas kanë rrëzu do buste, pas kanë ndrru pushtetet. Po klysht e tyne të bllokut, ala s'janë rrëzue. Dhe kësaj radhe, i funit është Edi Rama. Sepse, është bo shumë i padëshirushëm. Shumë njeri që duhet me rrëzue sa më parë ju shqiptarë dhe u bëj thirrje dukagjinësve, thethjanëve, tropojanëve, mirditorëve, tonë shqiptarëve me gjak pastër, ku janë mashtru e dënue, e dëmtue, nga ky sharlatan. Kuksianve, Dibranve, tanë shqiptarisë. Çonu n'kamë, delni zot vedit. Edhe mos i dolshi zot vedit, ne jena ka u nimojmë për çdo ditë, pra ne ngrej zanin. Dhe pa nimin tuj do rrëzojmë, po të rrëzojmë sa ma parë, t'i vejmë hekurat sa ma parë, se ky ka ditë e numrume. Kjo është si ai derri, në pyll i plagosun, si baj po shtë përpjetë, ka ngel kurth, s'di ka jamon, u kthe bythën ju si gazetar. O ty të hift ky more Edi Ramë, kas. Fatkesia e kombit shqiptar që të ka ty për kryeministër. Edhe mos u qofsh shteti i Shqipërisë ose populli i Shqipërisë, e vëllezërit tonë në Shqipëri e në diasporë, ne do të çohena, e jena kundër teje, dihet, do të arrestojmë sa më parë. Që ke, ke ditë e numrume, Edi Rama. Ktheje prapanicën, si Sali Protopapa. Se në të semës keme shkue, okej? Okay? Fala Luiz Stërbyçi.